Matja mirë, ore. E o dëgjuar soto. Kush i hoqi dritat e lartë? Kujdes, portofola! Çfarë bën ato çift të gomarit, çfarë bën? Ua, që e rëf vdiq në i marje! Ky më kishe dhe 27.000 lek borxh mua! Kush e vrau se të qirop? Suarez! Ta thua, mos më thikoni mua se unë jam kafsus, unë kafsoj, plus që po ta thikos, këti ja kam futur pas spine. Dhe kus ja fut pas spine thokëve? Icardi! Qa the, qa the? Si atere, mban mend, kur ja fute Maxi Lopez. Sa do thuas? Ai e ftoi për darkën në shtëpi, ky i skërdheu gruan. Pse e penalizon muhabetin e shkërdhat? Çuna, unë për sy të ballit rashë në dashuri me të. Vërtet ja mora gruan Maxi Lopezit, po ama u martova, bëra familje, për kokë të Zanetit. Po e pranoj që jam fus dhe ja fus shokëve pas krahëve, por ama nuk jam vrasës. Dhe vrasja këtu ka ndodhur nga njeri i dhunshëm. Kush është njeri i dhunshëm, ja ku e keni. A, qa thua tje, Kari? Unë kam tërtitë me salan. Rëp në në motër, kene i jef.